Boris Varga, politolog dhe gazetar bosnjak, gjithashtu vëzhgues i zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, në intervistë për gazetën Malazeze Pobjeda të martën, konsideroi se Rusia është duke përdorur Serbinë dhe do të vazhdojë përpjekjet për të destabilizuar rajonin dhe sfiduar aleatët e NATO-s, posaçërisht në Kosovë, Bosnjë-Hercegovinë dhe Maltëzi. Rusia është përgatitur për një kohë të gjatë për të ashtu quajtur në front të dytë në Ballkanin Perëndimor, duke mbështetur idenë e rinovuar të Serbisë së Madhe ose botës serbe bazuar në modelin e botës ruse, deklaroi Varga në intervistë të fundit. Derisa shtohej se perspektiva dhe rruga europiane e vendeve të rajonit është në ngërç për shkak të ndikimit rus, Varga përmendi dhe raportin e përvjetshëm në vlerësimin e kërcënimeve globale, ku inteligjenca amerikane paralajmëroi ngritjet nivelit rrezikut nga përshkallëzimi i dhunës në Ballkanin Perëndimor dhe për gjatë vitit 2024 derisa u veçuan tensioni midis Kosovës dhe Serbisë në pjesën veriore të territorit kosovar, që karakterizuan rajonin gjatë vitit 2023. Ky vit filloi me një raport të shërbimeve të inteligjencës amerikane, i cili paralajmëroi për sfida separatiste të Republikës Srpska. Dhe ripërtëritjen e konflikteve në Kosovë, Serbia është duke u tërhequr rajonin në drejtim të kundër dhe ndikimi Rusisë në rajon është rritur, së bashku me rrezikun e destabilizimit dhe krijimit të një fronti të dytë rus në Europë. Prokuroria e Sarandës ka vendosur 4 masa sigurimi për zyrtar të ASK Sarandë dhe një ish deputet e dyshuar për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash, pas vendimit të dhënë nga gjyqtari i seancës paraprake, i cili la në fuqi kërkesën e prokurorisë. Policia e Sarandës ka ekzekutuar masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalimi daljes jashtë shtetit. Por ish drejtoreshën ASK Sarandë, Aida Demi, 40 vjeç, si dhe masat e sigurisë arrest në shtëpi, por ish zyrtarët e po të njëjtit institucion, Erald Lika, 33 vjeç, dhe Ermen Stroka, 34 vjeç, dhe ish deputetin e Partisë Demokratike Gani Hoxha. Gjatë caktimit të masës së lehtë të sigurisë ndaj dëmit, mësues janë marrë parasysh dhe kushtet specifike familjare të saj si nën e dy fëmijëve të mitur. Njëkohësisht, prokuroria e Sarandës ka dërguar për gjykim çështjen e ngarkimit të 4 personave të mësipërm. Zyrtarët e ndaluar mësues e ka legalizuar një objekt 4 kat në hyrje të qytetit të Sarandës me sipërfaqe ndërtimi për banim 1359 metra katror dhe me sipërfaqe 1056 metra katror, aktivitet social-ekonomik, duke i bashkangjitur dhe një trual 1000 metra katror. Objekti bashkë me trualin më pas është pajisur me certifikat pronësie në emër të shtetasit Gani Hoxha. Prokuroria e cilëson legalizimin dhe regjistrimin e pronës si të paligjshëm, pasi kjo pronë realisht është regjistruar në emër të familjes Seiko dhe është përfituar nga Hoxha me dokumentet e falsifikuara. Zëvendës kryeministri i Kosovës Vesnik Bislimi në qendrimin e tij në Budapest ishte i ftuar në institucionin ungarez të çështjeve ndërkombëtare, ku ligjëroi dhe bashkëbisedoi me përfaqësues të institucionit e ku pjesëmarrës në audiencë ishin edhe diplomatas, njohës të çështjeve ndërkombëtare e student. Zyra e kryeministrit ka për të ditur se gjatë fjalës së tij hyrëse, Bislimi përmendi shkallën e uljes së papunësisë në vend, si dhe rritjen ekonomike. Ai shprehur se regjistrimi i popullsisë i cili po zhvillon është i rëndësishëm për pajisjen dhe më të dhëna të sakta. Bislimi gjithashtu ka folur në lidhje me rëndësinë e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Përmendi dhe arritjen e liberalizimit të vizave, aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian në dhjetor të vitit kaluar, si synimet objektiva të vendit në procesin e integrimit evropian, në prag dhe të prezencës së ardhshme të Këshillit të BE-s nga Hungaria, rëndësinë e zgjerimit dhe plani rritjes të Bashkimit Evropian, punën e përpjekjeve tona në këtë drejtim, si dhe rëndësinë e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Zëvendës kryeministri Bislimi i falenderoi përzemërsisht të gjithë pjesëmarrësit për interesin e shfaqur për ta njohur më shumë situatën në vend, sfidat me të cilat përballet Kosova dhe objektivat tona për të ardhmen. Para fillimit të sesionit të diskutimit, zëvendës kryeministri Bislimi u mirëprit në takim dhe nga drejtuesi i këtij instituti, Gladen Papin, thuhet tutje në komunikatën për media. Ministri i Administrimit të Pushtetit Lokal, Albert Krasnishi, ka thënë se nga ndërsimi i Kosovës në Këshillin e Evropës përfitojnë veçanërisht komunitetet jo shumicë, prandaj me këtë kushtëzim sipas shtetit evropian treguan se usu intereson fuqizimi i komiteteve në Kosovë. Me këtë kushtëzim krijohet edhe disa prej shteteve evropiane fatkeqësisht, po tregojnë se nuk u intereson dhe as fuqizimi i komuniteteve tjera jo shumicë në Kosovë, si Rom, Ashkali Egjiptian, Turk, Goranë të tjerë, të cilët më së shumti do përfitonin nga mekanizmat e Këshillit të Evropës. Krasnishi përmes një shkrimi në rrjetin social Facebook ka potencuar se kërkesa e Gjermanisë dhe Francës që draft statusi i asocionit të komunave me shumicë serbe dërgohet në gjykatën kushtetuese është një sinjal shumë i keq. Kushtimi i antarësimit të Kosovës në këtë organizatë nga leadershipi aktual i Europës me asocionin e komunave me shumicë serbe është një sinjal shumë i keq për komunitetin jo shumicë në Kosovë, ka shkruar më tej ministri i administrimit të pushtetit lokal, Albert Krasnishi.
Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave po diskutojnë një plan të përbashkët kur kërkohet një angazhim më i madh i sektorit bankar, për sa i përket kreditimit dhe mbështetjes së ekonomisë. Gjatë fjalës së mbajtur 25 vjetore në Shoqatën Shqiptare të Bankave, Ministri i Financave Ermin Mete shpalosi katër drejtime në këtë sektor që kanë nevojë për avancim. Mete u ndalte tek plani i rritjes i miratuar nga Këshilli Evropian, për cilën tha se pritet të zbatohet një plan reformash që do të çojë Shqipërinë një hap më afër Bashkimit Evropian. Ky proces ndërkaq pritet sjell për vendet e rajonit disa nga përfitimet e ndarësimit përpara hyrjes në Bashkimin Evropian, siç është rasti i ndarësimit të mundshëm të Shqipërisë në zonën unike të pagesave në euro, me përfitime të konsiderueshme dhe ulje të kostave të transaksioneve bankare. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsion dhe krimin organizuar vendos lirimin nga paravurgimi të 32 personave të arrestuar si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal të trafikut të drogës. Bëhet fjalë për të arrestuarit në kuadër të operacionit të SPAK të koduar 5, të ndërmarrë në 6 qytete në mars të vitit 2022. GJKO vendosi sonë ndryshimin e masës së sigurisë përpasi ka ngaluar afatet e paravurgimit. Kundër këtij vendimi lejohet ankimin brenda 5 ditëve në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar, duke filluar kjo afat nga dita e njoftimit. Në datën 13/5 të këtij viti, i Panderi, Ardian Kastrati ka parashitur pranë gjykatës së posaçme të shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar, kërkesën me objekt çuarjen e afateve të paravurgimit.